Bruno Nuho dhe Irdi Kashari janë dy djemdur sak që jo vetëm rëmbyen titullin kampion në kampionatin balkanik, por bën që himni shqiptar të këndojë dy herë në pallatin e sportit në Serbi. Mes emocionesh, ata ricielin në vëmendje sallën e mbushur plot dhe sportdarësit, mes tyre dhe serb, që u ngritën në kom kur në sfond u dëgjua melodia e himnit kombëtar, duke transpoluar edhe objektivin e radhës. Të jemi sinqert, kam patur shumë ëndra, po këtë lloj ëndre që kam realizuar ishte për te çdo lloj gjëje, për çdo lloj ndjesie. Ishte një emocion shumë i veçantë që nuk mund ta shpjegoj dot. Ishte shumë emocionale. Gjëja që më pëlqen më shumë është që në momentin që filloi himni, kam marrë shumë respekt nga publiku, veçanërisht nga shteta si serb, që përveç se e duar trokitën dhe u gritën në këmbë, gjë që unë ndjeva jashtëzakonisht shumë mirë, sepse siç kemi thënë gjithmonë sporti i bashkon njerëzit, kështu që unë ndjeva jashtëzakonisht shumë mirë. Njerëzit që më njohin nuk habiten për arritjet e mia. Objektivi kryesor është Europa, që të garoj në pjesën europiane, të cilën jam e kam nisur direkt përgatitjen për europianin, jo këtë vit, po vitin tjetër sepse kam shumë nevojë për pushim në trup dhe botërore sigurisht. Garova në një garë botërore i cili dole i katërti, por shpresojmë edhe për më mirë. Jam shumë i lumtur me rezultatin, po do dalim akoma edhe më mirë. Kjo ishte gara ime e parë që fitova, që fitoi ndërkombëtare, domethënë, ishte emocion super i madh, sidomos pjesa ime të flamurit, ishte emocion i pakrahasueshëm. Nuk e prisja në fakt që të këndonte himni shqiptar në Serbi, po kjo më dha emocion shumë të madh. Ishin nga gjithë vendet e Ballkanit, ky pjesëmarrje ishte shumë e lartë, sportistët ishin shumë, konkurenca shumë e fortë, por ja dolëm kë. Dhe fitove? Dhe fitove në parë. Kjo që arriti shumë e madh në fakt, ishte ëndë për mund të fitoje garën ndërkombëtare, sidomos kjo ballkanike. Tani synimi është gara europiane që zhvillohet në Spanjë me datë 5 deri 9 maj. Synimi është kampion Evropë. Tani të qofim si do shkoj, nuk e di. Sepse konkurenca është shumë e madhe se sa në Balkan. Dy sportistët nga qyteti bregdetar të përkushtuar prej vitesh në bodybuilding dhe fitness vlerësuan maksimalisht në këtë kampionat. Irdi Kashari u shpall kampion balkanik në kategorinë fiziku mashkullor dhe Bruno Nuho në bodybuilding.